Me 5 prill të vitit 1999, këtu në fshatin Rezal, rreth 50 kilometra larg Prishtinës, forcat serbe ekzekutuan 40 shqiptar brenda një dite. Një pjesë e trupave u gjetën pas luftës në një varrezë masive në rudnicë të Rashkës në Serbi, ndërsa për pjesën tjetër ende nuk dihet asgjë edhe sot kur janë mbushur 22 vjet nga kjo ngjarje. Po unë jam Shaban Nezirdiliev nga fshati Rezal. Për 5 prill më i thonë që është ditë e rëndë për fshatin tonë. Qysh herët me mëngjes, forcat serbe paramilitare, paraushtarake, janë kanë të në fshatin e Zalli, kanë të bu kretë bashkëfrëtarë qenë kanë të i banu këtu edhe i kanë të bu, i kanë prunë kanë peja tjetë që të në lagjën dërguti dhe i kanë majtë gjithë ditën në bërt një shpisë të hashim dërgutit. Edhe vën, tek vën, para mbrëmjes, i kanë do burrat pe grave dhe mas një ure, pas jenë dalë një 2 km gratë largë vendit në gjarës, ku i kanë të bu ditën, i kanë i krismat. Në këtë ngjarje u vra dhe baba i Shabanit Nezir Veliu, që vazhdon të jetë në mesin e personave që llogaritën të zhdukur edhe sot e kësaj dite. Po i zëro është edhe mi përshkru se çfarë jetë unë, veç ai që ka përjetu munët në palcën e tina me qysh me thonë me sheju qatë jetë qare këna kaluna se gjithmonë me brengë se ku është, ku nishëm, se dikun ka, u gjithë dikun, na gjithë morë këna majtë shprej se do t'jenë ato, po halo, shtirë është. Në këtë fshat, 98 shqiptar u vranë gjatë luftës nga forcat serbe. Shabani thot se përveç mungesës së babajt, familjen e tij e mundon edhe mos vënje drejtësisë në vend për krimet e luftës. Thirrje, ja që tash, ja kur, është momenti fundit. Njerëzit po desin, dëshmitarët po desin. Edhe mo, s'ka as kush kallëzë për ngjarje. Kryetari i Parlamentit të Kosovës, Glau Konjufca, tha të hënën nga Rezala se nuk mund të ketë paqe derisa Serbia nuk i pranon krimet e kryera në Kosovë. Serbia është ajo që është e mbushur me varreza masive të shqiptarëve të vrarë. Gjatë luftës së vitit 1998-1999, prej forcave shtetërore, ushtarake, policore edhe paramilitare, të Serbisë. Marigona Shabiu, nga nisma e të rinjve për të drejtat e njeriut, i tha zërit të Amerikës se deri tash 67 persona janë dënuar për krime lufte. Atëherë, ne konsiderojmë që është bërë shumë pak, për vetë faktin që kemi një numër shumë të vogël të dënuarve me gjykimet të fundit për krime lufte në Kosovë, qoftë nga nga gjykatat vendore, qoftë nga ato ndërkombëtare, mirë po edhe në Serbi dhe në shtete tjera ku ka pasur gjykime për krimet që kanë ndodhur. Fondi për të drejtën humanitare, një organizatë e njohur për mbrojtjen e të drejtave të njeriut në Serbi, pohon se ka dokumente që dëshmojnë se ish shefi i shtabit të përgjithshëm të ushtrisë serbe Ljubiša Diković është përgjegjës për krime në fshatrat Rezal dhe Qikatove Vjetër të rajonit të Drenicës në Kosovën Qendrore, si dhe për fshehjen e trupave në një varrezë masive në rajonin e Rashkës në Serbinë Jugperëndimore. Fondi thot se ka dokumente që tregojnë qartë se në vrasjen e civilve shqiptar në Rezal dhe Qikatov në vitet 99 kanë marrë pjesë ushtarët e brigadës së 37 të motorizuar të ushtrisë serbe, komandanti së cilës aso kohe ishte Ljubiša Diković, i cili shërbeu ndërkat si shefi shtatmadhorisë së ushtrisë serbe deri në vjeshtën e vitit 2018. Pohimet janë hedhur poshtë nga zyrtarët serbë. Kryeministri i Kosovës Albin Kurti, ditën që mori detyrën, tha se qeveria e tij do të ushtrojë padi për krime lufte kundër shtetit serb. Marigona Shabiu thot ndërkat se qeveria duhet të përqendrohet në rritjen e mundësive të sistemit gjyqësore prokurorial të vendit për t'i trajtuar krimet e luftës. Kosova doli nga lufta që mori fund me ndërhyrjen e NATO-s me mbi 10.000 të vrarë dhe mbi 5.000 të zhdukur. Edhe 22 vjet që nga përfundimi i luftës në Kosovë ende mbetet i panjohur fati mbi 1.640 personave të zhdukur, pjesa më e madhe e tyre të përkatësisë kombëtare shqiptare. Për Zërin e Amerikës, Edlira Blaca, Rezal.